Në Zvicër gjatë fundjavës, pasi ata po dyshohen me lidhje me ISIS-in që po planifikonin një sulm terrorist. Njëri nga ata është shqiptar, ndërkohë autoritetet në Zvicër dhe në Gjermani janë shprehur të shqetësuara me radikalizmin në rritje mes të rinjeve. Çfarë po ndikon në rritjen e radikalizmit tek të rinjet shqiptar, flasim në pjesën e parë të emisionit. Me çka përkatet qielli? Kjo është një pyetje që diskutohet shpesh, e të cilën do ta diskutojmë në studio me Arianit Slavnikun, së bashku edhe me shumë konspiracione tjera nga java e kaluar. Bandat shqiptare të krimit po përdorin kompani dhe postare të regjistruara në Mbretërinë e Bashkuar për të dërguar para në adheun e tyre. Parat që mendohen se në disa raste janë gjeneruar nga sipërmarjet e kokainës dhe kanabisit. Ndërkohë për post parave, dyshohet se të njëjtat kompani po transportojnë edhe armë. Si a dalin këto banda të kryen këto veprimtari, do të flasim në pjesën e tretë të programit. Senati Amerikan edhe njëherë ka rikthyer çështjen e mbylljes së TikTokut. Një çështje e tillë kohë më parë është diskutuar edhe nga Shqipëria, marrë shkas nga disa raste të tmeshme të bullizimit, të cilat kanë çuar deri në vetvrasje. A do të mbyllet TikToku edhe në Kosovë? Do të flasim në studio me përdorues e ekspert të kësaj fushe. Një shqiptar në Austri po pretendon se përmes bioenergjisë shëron smundje të ndryshme. Ai madje thot se edhe mund të hyj brenda trupit të njerëzve për të parë smundjet e tyre. Rrëfimin ekskluziv të tij e sjell vet ai. Për këto dhe shumë informacione tjera, takohemi pas pak. Atëherë kthehemi me bllokun e parë, dy të rinj të moshës 16 dhe 15 vjeç janë arrestuar në Zvicër gjatë fundjavës, pasi dyshohen se në lidhje me ISIS-in, po planifikonin një sulm terrorist. 16 vjeçari është me rënë nga Kosova dhe ishte shumë aktiv në rrjetet sociale, përdorte shumë llogari, madje e quante veten bomberi i Instagramit. 16 vjeçari nga Kosova ishte rritur në Itali, por më pas ka emigruar në Zvicër. Ai ka postuar shpesh foto me flamurin e Kosovës e gjithashtu atë të Shqipërisë. Kosovari i ri dhe familja e tij jetojnë shumë pranë shoqatës kulturore islame në Schaffhausen. Atë frekuentojnë edhe anëtarë të ISIS-it. Sa ka rrezik nga radikalizmi tek të rinj, do të flasim me Mejas Alia, hoxh në Zvicër. Gjithashtu do të kemi edhe lidhje direkte me Arbër Gashën, aktivist, dhe me Nefael Malisin, kryeredaktor i gazetës zvicrane në Shqip, Le Shannon 27C. Por fillimisht do ta kemi një diskutim me hoxhën në studio. Jehona, bëri buj lajmi i cili ndodhi këtë ditë në Zvicër, ku arrestuan një 15 dhe një 16 vjeçar, të cilët dyshohen se kanë pas, do të thot, aktivitetin e tyre fetare në xhamin e Schaffhausenit, ndërsa deri në këto raste kanë vetëm disa artikuj, konkretisht ishin 3 artikuj në gjuhën zvicrane të cilët e kishin lajmëruar këtë rast, mirë po në asnjërin nga to nuk cekej identiteti i personave edhe gjithashtu format e bashkëpunimit, pasi që dyshohej se ky grup bashkëpunonte edhe me një grup tjetër i cili ishte lokalizuar në Gjermani. Po në fakt operacioni autoriteteve zvicrane vjen pasi Gjermania arrestoi 4 të rinj të moshave 15, 16 dhe 17 vjeç në Düsseldorf për lidhje me ISIS-in. Ndërkohë që tani më bëjnë me dije sepse në linjë të drejtë për drejt nga Zvicra e kemi hoxhën Mehas Alia, të cilën e përshëndesim drejt për së drejtë. Përshëndetje i nderuar, mirë se vjen Kosova Today. Regjia e tutje më siguroni zërin, fillimisht që ta dëgjoj hoxhën. Përshëndetje dhe një herë uroj t'ju kem tani me zë mirë. Atëre, për të pasur fillimisht në bazë një pasqyrë të numrit të fëmijëve shqiptarë të cilët vijojnë ligjëratat në xhamit që kanë, do thot, repertuar shqip atje, patjetër kjo do të ishte pyetja ime e parë për të marrë një rezume në fakt se sa është numri i shqiptarëve, fëmijëve shqiptarë që vizitojnë xhamit atje. Ndërkohë që për 16 vjeçari nga Kosova duhet të kujtuar sepse ai ishte rritur në Itali, por tek pas pak kohë kishte emigruar në Zvicër, pra 16 vjeçari i cili është arrestuar në ndryshimin se po planifikonin një sulm
terrorist në bashkëpunim me ISIS-in. Ai kishte postuar nga mediat, pak të i din këto informacione, sepse i njëti, 16-vjeçari, pra kishte postuar vazhdimisht fotografi në rrjetet sociale, dhe shpesh herë, si bëjnë të ditura mediat, thuhet se ai kishte bërë edhe postime të llojit kombëtar, duke vënë fotografi të Shqipërisë e të Kosovës, por që ishte jashtëzakonisht aktiv në rrjetet sociale. Madje dyshohet se novka ti bomberi i Instagramit është pothuajse një inspirim nga lojrat elektronike, dhe autoritetet e zyrtarane të paktën këto dyshime i kanë për personin në fjalë. Deri më tani në shtetin zyrtaran ekzistojnë rreth 60 institucione fetare, e ndërsa shpresoj që tani më në lidhje direkte ta kemi edhe priesin e shqiptarëve të fesë muslimane atje, zotri Meas Alia, i cili edhe ushtron edhe detyrën e imamit gjithashtu në njërën nga këto objekte. Përshëndetje, zotri Alia, në dëgjoni? Përshëndetje juve, në studio, stafi tuaj dhe gjithë shikues EVK Lan Kosovës. Atëre, zotri Alia, më nëse vjen edhe njërë në Kosova Today, uroj që mos kemi të lashe me zërin, por fillimisht dhe është atë pysë, sa është numri i fëmijëve shqiptarë që vjojnë mësimet në gjamit shqiptare, në gjamit ku i legjeroni edhe në fakt? Në fakt, nuk është që kemi ndonjë numër të sanë, nuk është bënë ndonjë studim shumë i thukë në këtë drejtim, por mund të varjojë dikun të rreth 3.000 në gjithë qendrat tona që janë në Zvicër. A mund na tregoni, zotri Alia, se çfarë aktivitete realizohen pas predikimeve fetare në institucionet të cilat ju punoni? Normalisht xhamit dihet se çfarë qëllimi kanë dhe çfarë destinimi se i përket ndërtimit të tyre dhe funksionimit të tyre, por në diaspor xhamit ka një rol më multifunksional, multidimensional, edhe nuk janë vetëm, si me thanë, puro fetare, por janë aktivitetet të nduar-nduarta, që ofshin ato sociale, kulturore, fetare, por edhe kombëtare. Duke fillu nga mektebet, që janë, dhe themi, qendra parashkollore, faktikisht, mektebe, janë në kuptimin klasik, por veshëmësimit të alfabetit të gjuhës arabe, leximit të Kuranit, mësohet edhe jeta fetare, diversiteti fetar në Zvicër, jeta sociale. Po pse keni zgjedhur t'u mësoni alfabetin arabe jo atë në gjuhën shqipe? Sigurisht që qëllimi është të mësohet dhe të lexohet Kurani direkt në gjuhën arabe, duke pas parasysh se është një vlerë shtuar, por gjithsesi që aty folet shqip dhe mësohet shqip. Mirë po, normalisht në gjami dhe Kurani është në gjuhën arabe, ka një vlerë të veçantë që ofse lexohet arabisht, aman njësësi që i orientojme edhe të përkëthimet e Kuranit në gjuhën shqipa apo gjermane. Zotri Alia, ka pasur është në base edhe pikpytje lidhur me zilin e prindrëve shqiptarë për të dërguar fëmijët e tyre më përpara në gjami për të mësuar dogmë fetare, si sa në mësimin plotësues që ofrohet nga institucionet shtetërore të Kosovës? Duke e pas parasisht tash profilin e xhamive në perëndim, besoj se kjo i josh prindrit edhe këtu nuk mësohet vetëm dogma, por mësohet edhe kultura shqiptare, mësohet edhe feja, tradita islame shqiptare, mësohen parimet themelore të fesë dhe njëkohësisht faktikisht të motivuar edhe nga parimet fetare. Por, besoj që sa i përket shkollës shqipe, ne jemi në hap, në bashkëpunim me ta, i nxisim nxënësit tanë të mësojnë edhe në shkolla shqipe, ka disa xhami që ofrojnë edhe kurse dhe klasa për shkollën shqipe, që që, me thanë, xhamit e kanë edhe një rol edhe një dimension tjetër, ku ruhet edhe tabani, dhe themi, kombëtar, zakonet kombëtare, gjuha shqipe kështu me radhë. Më lejoni që ta inkuadroj tani edhe në Fail Maliqin, kryeredaktori Gazetës Zvicrane në Shqipë, le kanton 27. Përshëndetje i nderuar, zotri Maliqi, mirë se vjen Kosova Today, fillimisht. Përshëndetje juve, kolegë, pra juve në stafin në studio. Atëre, zotri Maliqi, ka pasur raportime gjithashtu se shumë madje nga mediat zvicrane, me që ju jeni shumë në ngjarje me gjithë ato që raportuan atje, se njëri nga fanatikët që ka predikuar në një xhami shqiptare në Bazel ka mbajtur kontakte me një pilot që më 11 shtator të vitit 2001 sulmoi Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa të shpesht janë njerëz me këto profile në xhamin shqiptare atje? Po nisëm nga xhamit, megjithatë xhamit në Zvicër sa janë shqiptare, një kemi në Gjenevë dhe disa janë rreth 70-80 dashka 100 xhami shqiptare, megjithatë luajnë rolin e vet në edukimin dhe fëmijëve në gjuhën shqipe, edhe lutjet në bajramin e fundit këtu në Gjenevë ishte në gjuhën shqipe dhe në gjitha kantone thuajse,
bilibile nga biseda që kanë zhvilluar me shërbime sekrete këtu me policisë zvitrane Gjenevës, roli xhamive ka ndikuar edhe pozitivisht në rënjën e krimit të organizuar, sepse aty jepen këshilla mërspirë me drogë, me alkohol, me prostitucion e me dukuri të zeza. Pavarësisht se media në Serbi japi një hund të madhe, për shembull, kuptohet në Serbi islamofobia është në nivel shumë klar. Jo, në fakt, zoti Maliçi, kjo ka qenë nga mediat zvicërane një raportim i tillë. Po, në raporte, po, në prish kjo është vetëm si një lajm, unë lajm gazetash titujsh, sepse ky djalë, ky djaloshi ka 15 vjet, 16 vjet. Nëse e krahason një terrorist. Nëse ju dëgjua mirë, e shuajtët një shpifje? Nuk është shpifje, po shpifje. Kjo i thash mos i shtini njerëz i thash ti me spekulu. Nuk është shpifje, mos më vesh në Angel, po është shkrim mediash. Dhe tash hetimet janë duke punuar këtyre ditëve, sepse shqiptarët në Zvicër janë shembull integrimi dhe suksesi. Këtë thonë edhe vetë zvicranët. Dhe pas ka ndodhi djali i ri 15 vjeç 16 dhe interesant të gjithë këta që vinë që arrestohet, që kanë lidhe me krimin, me terrorizëm, janë të moshës shumë të re, 15-16 vjetë, si mund të themi një terrorist. Po, po, zotri Maliçi, më lejoj që ta pys vetë hoxhën Mehas Alia, nëse këta dy njerës, këta dy fëmijë kanë qenë pjesë e ligjëratave në njerë në gjami? Kështu në une u interesova shumë mirë nga profesuesit e gjamis shqiptare që vëpron në Schaffhausen, në atë kanton, dhe informatët i mora se nuk i njihnin këta dy të rinj, edhe emri i cili lakohet në media ka të bëje me një xhami shumë të mbillur aty, të vetë organizuar për disa personeve ku nuk ka strukturë, nuk ka imam të rregull dhe nuk është xhami shqiptare. Po çfarë xhami është ajo? Është xhami një lokal, nuk është xhami, një lokal i vetë organizuar, dhe më thanë që njihet edhe nga organet ati si një lokal ku kryet adhurimi ose e gjumaja, por që nuk organizohet nga komuniteti musliman shqiptar. Po, më lejoni tash ta kaloj linjën të Arbër Gashi, aktivist. Përshëndetje Arbër, mirë se vjen, mirë se kthehesh në Kosova Today. Përshëndetje, ju përshëndes gjithve dhe veçanërisht shikuesit që na përcjellin. Prej ka po na lajmërosh Arbër për momentin? Unë po ju lajmëroj nga qyteti Lucernët, jam në Zvicër. E mirë, që nge pikrisht atje ku duhet jesh për të diskutuar këtë që po diskutojmë sot. Në fakt, si të duket nga sytë e tu, mase vijimi i fëmijëve shqiptarë në numër kaq të interesuar dhe kaq të madh në xhami, pase për të përcjellur ligjëratat fetare dhe të njëjtit nuk vijojnë mësimin plotësues që ofrohet nga institucionet e Republikës Kosovës? Kjo është një temë që i shqetëson pothuajse të gjithë, veçanërisht tani kur u aktualizua dhe kjo tema me këtë djaloshin 16 vjeçar, por i cili nuk është i vetmi i cili ka marrë një rrugë të radikalizimit. Madje janë prindërit zvicran ata që e thonë zëshëm, sepse janë po ata prindër që sot fëmijët e tyre ballafaqohen me këta trinj tanë, ndërsa prindërit e tyre dikur janë angazhuar për t'i shpëtuar fëmijët dhe nonat e Kosovës të rrezikuar nga gjenocidi serbomar, sot fëmijët e Kosovës të indoktrinuar nga shumë klerik, shumë dyshim, janë duke rrezikuar ekzistencën e fëmijëve zvicran. Ky është realiteti me cilin ballafaqohemi ne, dhe nëse nuk e shohim këtë realitet, dhe nëse e fshehim këtë realitet, edhe njëherë ne nuk ballafaqohemi. Kë po rrezikojnë njëherë, lutem? Po e rrezikojnë jetën e bashkë qytetarëve zvicran këtu ku jetojmë. Do të thotë zvicran, cilë dikur ne, për ne, janë angazhuar me gjitha institucionet, me gjitha mundësit e tyre, për të ndihmu Kosovën, në kohën, kur ne ballafaqoheshim me gjenocidin e shtetit serb, në kohën, kur ata vraponin për të shpëtuar fëmijët e Kosovës, sot, Kosova prodhon fëmijë, cilë të rrezikojnë fëmijën zvicran në vendin e tij. Më falë, po krejtë kundërta u tha nga zotri Mehas Alia. Zotri, vetëm pak, krejtë kundërta u tha nga zotri Mehas Alia, i cili tha se 60 institucionet shqiptare religioze po ndikojnë në ulljen e krimit, direkt në ulljen e krimit në Zvicër. Diçka që ju... Është shumë e saktë dhe shumë e vërtetë, unë vërtetë që po institucionit... Ju lutem, unë jam përfaqësuesi 60 edhe 70 xhamive këtu në Zvicër,
dhe i kemi kontaktet e drejt për drejta, jo vetëm me institucionet tona, e monitorojmë edhe mësimin edhe rinin ka ashtu shku dhe si vepron, por gjithsesi ne jemi në kontakt edhe me organet e shtetit, me personalitete, me institucione dhe të gjithë, pa rezerv. Zotrin që jetëm këtu në këtë qytet dhe organizimin e xhamive shqiptare në Zvicër, të të rrive shqiptare në Zvicër musliman, të teologëve shqiptare në Zvicër e kështu me radhë. Zotri Alia, a e thojnë kontaktet e juja me shtetin zviceran se ju po e bëni pikërisht atë që po thot zotri Arbër Gashi? Në asnjë mënyrë, rastet e izoluara ka, por në përgjithësi përshtypja është shumë pozitive për qendrat tona islame shqiptare në Zvicër, për komunitetin ton musliman shqiptar në Zvicër, për aktivitetet e teologëve dhe të teologëve, dhe ata institucionet zyrtarët e admirojnë organizimin ton fetar, tolerancën ton, dhe me thënë filozofin, konceptet tona, e kështu me radhë, rastet e izoluara, sot feja është globale. Atëherë, zotri Alia, pse po lidhen këto raste me një prej institucionet fetare që frekuentohet prej shqiptarëve? Une, sa e shofë, kjo rast nuk ka absolut lidhje me qendër islame shqiptare, kjo është gjali ka ardhë nga Italia. Kjo është raportu në media, nuk është e sakt, apo? Jo, nuk është e sakt, kjo nuk ka të bëje me asë një gjami shqiptare, kjo rast i fundit. Nëse më lejo të intervenoj paka shumë, nëse më lejo të intervenoj... Po Arbër, pa tjetër. Nëse më lejo të intervenoj vetëm për arsye se shpeshherë bashkësia islame, po dhe bashkëfolësit, mundohen të arsyetojnë eksistencën e xhamive arabe këtu në Zvicër me kënd se luftën kundër korrupcionit e kriminalitetit, e vërteta është e ndryshe. Kjo është detyre prindërve, e bëjnë prindërit, e bëjnë institucione shtetërore këtu, e bëjnë shkollat dhe e bëjnë gjithë qytetarët e këtij vendi. Realiteti është ky. Bashkësitë fetare, e sidomos bashkësia islame, në kontekstin e trinj vetarësh duke u angazhuar për një segregacion ideologjik me ata qytetarë me cilët bashkjetojnë. Dhe fëmijët shqiptarë, merret apo vot, do ta hetojnë që ky segregacion ka ndikuar shumë negativisht te ta. Nuk është kurfar vlere. Shtesë për shqiptarë cilët i frekuentojnë xhamit. Realisht aty kombëtare shqiptare nuk ka asgjë për postë. Ta pyes edhe hoxhën me jas Alia për mbase ligjëratat që i jepen aty, do i kthejmë shumë shpejt edhe zotrin Nevail Maliçi, po më intereson fillimisht nga zotri Alia për të kuptuar ligjëratat. Sa shpesh ju flisni mbase për figurat kombëtare, a janë pjesë e ligjëratave dhe edhe zhvillimet në lindjen e mesme, cila për ju është më e rëndësishme, ju flisni për problemet që janë në lindjen e mesme apo mbase për problemet që ka Kosova brenda dhe sa shpesh i stimuloni këta fëmijë që ata të vijojnë mësimin e rregullt? Ne, faktikisht, vjen shumë keq për zotrinë, ai folën në aspektin subjektiv, unë jam konstitucional dhe flas në institucion. Ne e përmenda rastet e izoluara ka, gjithandej, por nuk janë të gjithë të njëjtë. Do të thonë, ne si musliman shqiptar këtu ne e kemi një imazh shumë pozitiv dhe për njohurinë tuaj edhe të zotrisë, i cili jeton në Zvicër dhe nuk e ka këtë informacion, në shumë qytete dhe kantone jepet mësim besimi islam në përshkolla. Zotri Alia, për shembull, a ju keni folur ndonjëherë për figurën e heroit kombëtar Gjergj Kastriotit, Skënderbeut? Para disa ditësh ne kemi pasur një dokumentar tuk e xhamia, kemi biseduar figurën e Hafiz Ali Korçës, të përgatitur nga një gazetar shumë i mirënjohur në trojet tona shqiptare. Po për Skënderbeun? Madje edhe kam pasur një herë më herët një aktivitet, dhe themi lezim poezish ose një kënd poetik në gjamin ton, ku vetë poeti ka recituar poezi për Skënderbeun. Dhe me tha, ne në gjamin ton, unë jam imam në El Hidaje në Sengalen, kur është 22 nëntori, dita alfabetit Shqip, ne bëjmë aktivitete me shkollën Shqipe, kemi pasur draman e Abdul Frashtit në gjamin ton, është luatër nga nëzënset në shkollën Shqipe. Faktikisht, ajo që paracitet nga njërës që si adun të mirën komunitetit musliman shqiptar në Zvicër është një tabole e zezë që më duan të ahudhin për parat e tjerve, ndërkohë në Zvicër është kret një realitet tjetër. Arbër, a janë këto rastet e izoluara, si që pëthot edhe zotri me Hasa Alia? Më vjen shumë keq, po së janë rastet e izoluara. Më dëshërët i themë bashkë bisedusit që unë jam qytetar zvicran, e njo Zvicrën mirë. Ju lutem, ju lutem, vetëm pak se unë jam duke folë. Ti, zotni, po mundohësh me thonë, diçka që ka sështë realitet. Me që mund pjesë nuk pajtojnë një Arbër? E, s'pajtojnë sepse të rinjë shqiptarë, përshka këve se nga dukja jashme, janë pëthuaj se identik me Evropianët, paracesin në rëzik shtetë, për sferën e sigurisë, ju lutem, nëse më lejoni me
me ja u spjegu atyre që e shtruan pyetjen. Do thotë 30 shqiptarë, me qenë se janë pothuajse aktivitete që shihni. Ju lutem vetëm pak me durim, 30 shqiptarë nga dukja jashtëme nuk dallojnë nga 30 tjerë evropian. Për këtë arsye, për aspektin e sigurisë, po dhe për kamerat e sigurisë paraqesin një rrezik të veçantë nëse janë të indoktrinuar me radikalizmin islamik. Aktet e terrorit, aktet e kërcënimeve terroriste janë prezente edhe në Zvicër. Institucionet e shtetit Zvicran, me cilat kam pas kontakt para 3 javëve me Ministrinë e Punëve të Brendshme, e konfirmojnë këtë fakt. Megjithatë, ne dim që ky me e dim sakt që kjo gjendje ka me orë duke u thellu, sepse konfliktin lindjen e mesme, lindjen e afërt, ai do të marrë rrëfë sigurisht në pjesën e dytë vitit 2024 ose në fillim të vitit 2025, kur pritet zyrtarisht që atje konflikti të eskaloj. Realiteti është ky, në xhamia të ashtu quajtura shqiptare, ka më shumë djenë. Po, keq se nuk janë të ashtu quajtura. Për konfliktin lindjen e afër, zotri ju të mund të jasin. Zotri Meas, do të kemi kohën edhe për ju, ta dëgjojmë spari, zotri Naro. Janë disa të pavërteta që ai manipulon me fjalë. Nuk janë të ashtu quajtura shqiptare, janë xhami shqiptare të regjistruara në organet këto zyrtare, në kantone, në qytete. Nuk janë të ashtu quajtura. Janë Zotri, ti duhet ta kuptosh, është ashtu quajtur sepse ne nuk i... Më lejoni ta pyes zotrin Nefail Maliçi, sipas një urrë lidhse mes jush dy këtu, për ta pyetur si një gazetar, shumë vjeçar që bën punën e tij tash sa kohë, qoftë në Zvicër apo në vende të tjera. Zotri Maliçi, çfarë statusi kanë këto xhami? Peshoj se edhe diskursi ka marrën një diskutim para forcës të mirë me elemente raciste, me propagandë, serve me gjuhën kundra shqiptarëve. Unë po flas me gjuhën e policisë federale, po flas me gjuhën e shtetit zvicran. Nëse lexojmë raportet e fundit të policisë federale në Zvicër, madje edhe ato në gjitha kantonet, fare nuk përmendet si vjet shqiptarët, që janë as nga Kosova e as nga Shqipëria. Do më thonë, gjatë një bisede, ditë më parë që kisha me shefën e shërbimit sekret, Fedpol, zonja Nikoleta Devaj, ajo ndër tjera tha se policia federale është krenare me shqiptarët në Zvicër. Edhe ka bashkëpunim të mirë me policia shqiptarë në Kosovë dhe në Shqipëri. Po? Është kundër krimit të organizuar dhe kundër terrorizmin ndërkombëtar. Dhe a kanë shqetësime lidhur me këto? Nuk kanë shqetësime me shqiptarë. Ajo tha, ne nuk kemi problem me shqiptarë. Sepse shqiptarët janë shembull integrimi suksesi në Zvicër. Dhe gjitha këto njolla që hudhën mbi shqiptarët, ose në fen islam, ose në fen katolike, këto janë këtë propaganda, këtë spekulime. Të që shqiptarët janë në prodhafe të kafrë, në restorane, në banhofe. Ju lutem, të arrum që është jenë tonë komentare, ajë që ka fen islame, në të respektojnë, ajë që ka fen katolike, që datë do feja këtu në Zvicër, jemi fatë mërësisht, unë shpesh të me qenë Zvicër, nuk është vetëm fatë, po edhe privilegjë, sepse shqiptarët në Zvicër, musliman, jënë për shembl më të respektuar se në Kosovë. Për shembull, në shkolla zvicrane kije me shamia, a kupton? Dhe kush nuk flet? Kjo është toleranca, kjo është Zvicra, që na mëson gjuhën e tolerancës dhe demokracisë. Dhe i llafe dhe muhabet të bën hope, ju lutem. Veç kësaj, ky fëmia voglushi 16 vjeçar, si mund të jetë terrorist? Por megjithatë, ja lëm policisë zvicrane ta hetojnë rastin, sepse sipas policisë dhe mediave zvicrane, ata thonë shkurt. Kanë gjetur Facebookin e tij, Instagramin, në fotografi shofin se asgjë s'ka religjioze fetare. Bili shofin me Shqipoj, me flamur të Kosovës edhe Shqipërisë shofin në djallosh, këtë 16 vjeçarin nga Kosova. Bili ai nuk është nga Kosova, po i rritur dhe edukur në Itali. Pas ka gjetë një shok, që jetër një kurd, a, turka. Arber? Një që faqë farojnë. Dhe ajo është realiteti se kë, kur që s'ka lidhje, vetë policia federale e thotë se nuk ka lidhje me, në të frafit, nuk ka lidhje kur farë, lidhje me gjamia për me regionit. Por ka qenë njëri, ljude për lojda internetit, edhe ka mërë në jemë në Novkën bombardier, u me të thakë, kilon fjallet onash, u rejtjet racizmin, të flasi me gjuhën e tolerancë demokracis, të respektohet kombi yn, ju lutem. Arber? Pan. Urdhëroni. Kjo studiu rastin e fundit, dhe besën së është i tilë, si që po pretendohet deri më tani? Do tisha shumë i lumtur, po tishte i tilë. Shumë i lumtur, do të isha po të ishte i tillë si edhe të trajtoj si rast i izoluar. Me gjithat, prapo e them,
është e detyre jona, mos t'i minimizojmë gjërat dhe t'i akuzojmë tjerë kër diçka që nuk e kanë, asë njerin, dhe mos t'i quajmë bashkëbiseduesit njerëz Bahnhofa, pëse e vërteta është këtë ndryshe. Pastaj, dyta, prindrit zvicran, me cilët fëmijët tonë shkojnë shkollë, ata kanë frikë dhe është thënie e tyre, që ne në trinin tonë jemi angazhuar për fëmijët e Kosovës, që ata të shpëtojnë nga gjenocidi, ndërsa sot rrezikojnë fëmijët tonë, nga fëmijët e shqiptarëve këtë se kemi pritë. Hoxha, ke ndonjë koment? Hoxha, ke ndonjë koment lidhur me këtë akuzë? Kam koment se rinia shqiptare në Zvicër është jashtëzakonisht e suksesshme. Rinia shqiptare muslimane apo edhe e feve të tjera, janë shumë e suksesshme, sidomos në rrafshin e sportit, të kulturës, të dijes, të shkencës, të aforizmit. Edhe më vjen keq që këto në qarqet anti-shqiptare, anti-islame, mundohen që të dëmtojnë pra këtë sukses të rinisë shqiptare këtu. Për kundrazi, unë kam kontakte me prindër zviceran që janë shumë të lumtur. Djali im, shoqrinë ka të zvicrane, ka të komuniteteve të tjera. Zotri Alia, me këto deklarata që edhe ju po bëni, a nuk kuptoni që zotri Arber Gashi është antishqiptar? Jo, unë nuk e po akuzoj për kështu, po faktikisht këto gjëra në vinë si kur sulm, si kur me më sulmu dikush që nuk është shqiptar. Zotri Gashi, duke parë parasysh se... Po, zotri Gashi, vazhdoni. Unë nuk kam asë një interes me sulmun dhe njërin nga bashkëbisedusit. Ne përflasim për një temë që është temë akute për se cilën shoqëni e veçanërisht për shoqënin tonë. Pra ndaj për i themë. Duhet e se shqecimit të bashkët normalisht, duhet përnojmë bashkarisht edhe... Ju lutem, nëse më lejan, nëse më lejan, lutem. E ishtë kishtë problem. Lutem. Vazhdoni, zotri Gashi. Qoftë këj problem, qoftë nga xhamit, qoftë nga kisha, nga kushdo që vjen një problem i tillë, shoqënia duhet reagoj. Pra unë për juftoj, analizojni situatën me vëmendje dhe ta dini që njerëz, ose sidomos rinia e indoktrinuar, e indoktrinume, me mësime islamike, sot, në kohën kur po zhvillohet një betejë e madhe mes qytetnimeve, dhe jo në nivelin lokal, po në nivelin global, mundet me paraqit një rrezik shtesë për ne si mërgjimtar, për vendlindjen tonë atje, dhe sidomos për shqiptarë që ende jetojnë në shtetet përreth. Prandaj, sot më shumë se kur është e nevojshme që shqiptarë ta kuptojnë rrezikun që vjen përmes radikalizmit islamik, përmes indoktrinimit të rënë të rinisë shqiptare me një ideologji që nuk është e jonja. A mendoni se ajo po ndodh atje, indoktrinimi i rënd? Unë besoj që ajo ka, ajo lund një rol të jashtëzakonshëm, sepse kur i dëgjoj të rinë shqiptarë duke më folur për Ahmed Shah Yasin të Hamasit, atëherë këtu nuk ka kurfar diskutimi. Arber, më lejo të apes pak zotrin Alia, dhe duat marrë shkas nga një shkrim i gazetarit Enver Obili, i cili thot se këtëso analiza shumë kjanë të rasishma, ato të shkruara në gjermanisht të drejtojnë edhe të rinjë shqiptarë të diasporës të cilet kam vështërësit të zojnë e të kuptojnë gjuhën në Shqipe. Zotri Alia, e për ju është kjo pytje, predikue si Marcel Kras janë yjet të rinjëve në TikTok dhe media tjera sociale. Si pas medjave zvicrane, Marcel Kras ka predikuar më 2018 në gjamin e qytetit Bazelit të imamit Ardian Elezi. Dhe kjo gjamit është si pas këti shkrimit të Zotit Robeli është mbyllur tashma. Sa shpesh, apo sa i filtroni njerëzit që vine, i ftoni të vine në gjamit shqiptare atje? Të pari, ajo gjami dhe imam nuk ka qenë në radhët e komunitetit musliman shqiptar në Zvicër, dhe për problemet që ka bërë edhe është mbilë, tash nga ju e mora veshkëtë, ka gjami të cilat janë lokale, dhe themi lokale, në formë gjamish, për nuk janë gjami dhe mundohen të organizojnë faktikisht jetën fetare për një grup të caktuar, e që sigurisht janë të informuar edhe organet të rendit ku veprojnë ata. Kështu, komunitetin musliman shqiptar në Zvicër. Unë personalisht jam një produkt zvicrano-shqiptar. Nga këtu jam shkullu dhe tash jam duke u dhjeqë komunitetin musliman shqiptar në Zvicër. Që dhe me thanë se jam rritë dhe jetu këtu dhe tani po ja kthej kontributin këti shteti cili nga ka dhanë shumë mundësi dhe shumë lirit dhe prajnë. Rënda i themi që përveç rasteve që edhe neve në shqesojnë, komunitetin musliman shqiptar në Zvicër është duke luajtë një rol shumë të mirë në monitorimin e situatave të këtila në udhëzimin dhe orientimin e kryesive imamave, sidomos
Tash kryesit e xhamive në shumicën e rasteve janë të rinjtë, janë shkolluar në Zvicër. I njohën edhe gjuhën, edhe mentalitetin, edhe kulturën, edhe pa kur farfije turpi e tregojnë veten si vlerë. Por zotri Alia, si ti mbrojmë ne shqiptarët që nuk e dinë mbase pronësinë e xhamive dhe shkon në xhamia të ngjashme që thrasin njerëz të cilët në listat e autoriteteve zvicrane janë njerëz që bikëqyren për shkak të rrezikut që rrezikut të radikalizmit në fakt. Unë imamin që e përmendën nga Gjermania vetëm nga interneti e njoh, përndryshe nuk e njoh, as nuk e admiroj, as nuk e dëgjoj, as nuk është për mua. Po s'është e rëndësishme mendimi juaj zotri, zoti Alia, e rëndësishme është që fëmijët tan po shkojnë në këto xhamia dhe në ligjërata të tilla, dhe në fund kur del një shqiptar i arrestuar na prek gjithve. Sigurisht kur dëgjojmë që ka ose nëse dikush e publikon një flyer ku një imam i dishim promovohet, ne reagojmë dhe kërkojmë nga kryesia e xhamisë ose imami e informojmë nëse kemi informacione, për tjetër më tepër organet e sigurisë të gjitha i ndjekin dhe i kanë në monitor. Arber? Unë dëshiroja vërtet që bashkëbiseduesit e mi të kanë drejtë, plotësisht drejtë. Megjithatë, sipas informacioneve zyrtare që posedojmë, ka interesuar si temë, edhe na ka interesuar si klubi intelektualëve shqiptarë si temë që ta trajtojmë zyrtarisht këtë temë dhe të mirëmi me te, ne jemi skeptik sa i përket suksesit në parandalim, për shkak se vetëdijsimi i përgjegjësve brenda xhamive shqiptare të ashtu quajtura, ende nuk e ka arritë atë nivel sa që këta ta kuptojnë se përkatësia fetare, që është legjitime e drejtë, e se cilit, dhe që duhet i respektuar se cilit, nuk i jep drejt askujt, askujt që të hesht arshi problemeve të paramendon, ne nuk më të zojt, ju lutem, që të leqëlej e raportin e institutit. Por, zoti Arber, a keni bërë ju si grupi intelektualve ndo një hap për... Ne nuk më të zojt, ne nuk më të zojt të vim, ne nuk më të zojt të vim në një situatë tilë, e cilemi si kur Serbia e viteve 80-90 ku kleri luan të rolin e atyre që thresnin në vrasje, në masakra e gjithë shka tjetër. Ne jemi shqiptarë mbi gjitha dhe e vetë mja rrugë për ta praktiku tolerancën, e vetë mja rrugë për ta praktiku tolerancën e mirëfillt, është vetëdijsimi profesional rreth kësaj teme. Pse ju quani ju profesionist predikuesit fetar në këto institucione? Nuk thamë që nuk jena ta profesionist të fesë, me që thatë qashtje sa i përket terrorizmit, qashtjeve sa i përket kërcnimeve globale, ata nuk janë profesionist. Dhe këtu do t'i kisha lutë këta që të bashkëpunojnë direkt me institucionet e shtetit Zvicran, sepse kërën si t'jash zakonshme që... Por, zotri Gashi, ju në një anë po aludoni se ka një farloj indoktrinimin kodrë që aty në kauzave. Ka indoktrinim të thellë, fatkesisht po. Fatkesisht po. Se mos tishtë e kështu... Pa dhe zotri Alia një koment. Zotri Alia, urna. Ta mare raportin e institutit ose qendrës kundër racizmit në Zvicër, shtetërore, zyrtare, ku në asë një raport nuk akuzohen xhamisë shqiptare që janë të indiktrinura dhe kanë radikalizëm e ekstremizëm në kështë. Unë flasë institucionalisht, nuk flasë si individ. Individ mund të kesën opinionet të ndryshme, ndoshta të ndikuar nga qarqe të ndryshme, është subjektive, por institucionale është kjo dhe zyrtare. Zotri Maliqi, më intereson një mendimi juaj i lidhur me këtë situatë, si dhe gjithashtu dhe për interesimin e vogël të shqiptarve për të marë pjesë në klasat mësimit plotësues për drisa ndryshe del dhe interesimi për të marë pjesë në ligjërata, sidomos gjatë muajt Ramazanit e ngjajshëm. Zotri Maliqi? A, falë, këte nuk dëgjova. Po, është fjala sa i përket ligjëratave, unë e kam asistu, disa herë kam qenën, për Ramazan qofte edhe për Bajram, në gjurë Shqipe jënë bon përshemë në Qenevë, edhe ka pasën edhe ligjërata mësohën, edhe për Skëndarbeun, edhe për Nanderezën, edhe Mjasharin, dhe gjithë. Dhe kur është fjala gjatë Ramazanit te fëmia, Zvicra çfarë shembulli është tolerant. M'fal, në ligjëratat e xhamive shqiptare në Zvicër është mësuar për Nën Terezën, apo? A e thatë këtë? Flitet për Nën Terezën, flitet për Nën Terezën, për Skënderbeun flitet. Ku jeni ju? A jeni tu prek për to kanë qill, ku jetoni? Jeni në Zvicër, jeni në xhamia, i shefni Skënderbeun, Nën Terezën, i shefni librat.
Mos e bëni këtë propagandë. Por ne nuk jemi në Zvicër, zotri Maliçi, ne nuk jetojmë në Zvicër, ne jetojmë në Kosovë dhe po pyesim, nëse nuk ju pengon. Asgjë më shumë. Jo, asgjësi. Është realiteti këtë ndryshe. Unë e djalin e kam klasën e 10, zotë me thoni ka 14-15, ka gjerë Ramazanit, gjatë Ramazanit janë një shok i tij Boris, është jahudi, zhif, si e thoni ebrej. Edhe i thash Boris, apo do me pi një kafe, ose një dishka, jo tha se Resuli tha ka tha Ramazata, shiko Zvicra që fa edukate jem. Edhe zhif, do me thoni në hebrej, bënë sopa me muslimanët në... Por a e bëjnë muslimanët të njëjtën gjë me të tjerët? Këto janë raste specifike, këtë djallë 16 vjetë, se si pashkë që ka me urgjin nga Prizreni, edhe kam pa me flamur edhe me shqipojnë duke bërë. A i s'pas ka lidhe me gjaminjeri. Po tashti, këtë punë, as Arbeni, as imami, as ajteti, nuk duhet të marrin rolin e policisë. Duhet dosjet janë në polici, dhe mirë me hetime. Shka mund të them, pasaj gjuha arabe, pse po foli arabisht, pse po foli turqisht. Po kur është ajo e mirë, djali jemë ose unë sa di arabishtën ose turqishtën, sepse fëmija sa në Zvicër jënë poliglot. Por a di Shqipën? Djali juaj ta predikoj një femi një gjusë që nuk e nje, pëthuane, pëthane? Jo, deshta të themë se djali jemë do tjetë fatë nëse e fletë arabishtën. Por shqecimet në ngritën, zotri Maliçi, shqecimet në ngritën për faktin që fëmijët shqiptarë, pak të nga raportime, se në nuk e dim, këtë gjësë si kemi parë nga afer, thuet se nuk ka një uritë mirë të gjuhës Shqipe. Dhe pse më stamësojnë gjuhën Shqipe njëre, më pas të dalë ko për gjuhë të kjera. A mundet të pasë që kanë nga përvoja e nëse ima. Unë jam 11 vjetë imam, të këtë ndjes për gazetarin e ndërum, që ponon me shumë ndëshmëri edhe me shumë vullnet. Kështune, unë jam 11 vjetë imam në Gjamin El Hidaje në Sangale. Dhe të regojnë një fakt që ndoshta edhe duhabiteni. Të rritë që e vizitojnë dhe frekuentojnë gjaminë regullisht, ata flasin shumë bukur Shqipë. Sepse ne këtu në 24 orë flasim Shqipë. Muhabetet, bisedet, qoftë të lira me vlezër që bëjmë në gjaminë, me motrat, flasim Shqipë. Fëmijët që e frekuentojnë. Pastaj, që është e qeter, une kam pas takime edhe me ambasadorët të Shqipërisë, të Kosovës, të Maqedonisë, me përfaqësues të shkollës Shqipe. Edhe kemi kërku të bëjmë projekte kombëtare të përbashkëta. Komuniteti musliman, mbështetjen time e ka 100%, që ne kemi disa projekte të përbashkëta kombëtare, ku në krye të gjithave është gjuha Shqipe. Zotri Meas, në projekte të juja... Kam asistu që janë hapur disa shkolla Shqipe në qytetet e ndryshme, ku me imamet dhe kryetarët e xhamive kam asistu dhe ndihmu të hapen. Zotri Alia, na interesën se nëse këto institucionë dhe këto shkolla jenë të hapëra për shqiptarët e të gjitha feve, dhe të edhe asaj katolike, edhe nëse kemi rasti kur të njëjtit vinë dhe i marin mësimet në institucionet kë ju punani? Vinë, ka disa gjami ku ofrën edhe gjuha Shqipe mësohat, shkolla Shqipe, në Gjenev për shembull është, në Lozanë është, në Bjelbjen, në disa gjamit e tjera, mësot, por, për shkak se gjamit nuk i kanë të gjitha kushtet e mirëfiltat e një klase shkollë. Por i kanë ato mësimi plotësues që ofronë qeveria Kosovës, zotri Alia? Falë nuk dëgjova. Ju nëse ankoni për kushtet që mbase mungojnë për të mësuar fëmijet dhe kushtet e klasës, Qeveria Republikës Kosovës ofronë mësim plotësues për fëmijet në diasporë. Pse ata nuk gjithën shkojnë të mësojnë aty ku bëhet mësimi mirëfillt, kuptimin që nuk ka nuanca dhe fetare, por gjithën të vinë në gjami dhe të mësojnë gjuhën Shqipe? A i inkurajoni që të shkojnë aty të mësojnë gjuhën Shqipe në njerë? Jënë të hapur atë gjitha opcionet dhe ne gjithësi që i motivam. Arber, një komend lidhur me këta, a duhet fëmijët shqiptarë të mësojnë Shqipën përmes gjamive apo përmes mësimi plotësues që ofronë Qeveria e Republikës Kosovës? Unë i ja përparësi gjithmonë mësimit zyrtarë që vjen nga Qeveria e Republikës Kosovës, sepse realisht bashkëpresidentët mund të quajnë propagandë, por realiteti është që aty asgjë shqiptare s'ka, ata flasin Shqipë, por megjithatë në gjamia nuk predikohet diçka tjetër përposa asaj që ka e dinë që predikohet, do të feja islame, hadithet, e shumë që është e tjera që të kanë bëjnë me islamin, këta realisht flasin Shqipë, por nga shpirtin, nga fryma, nga indoktrinimi, jemi, ta themi shkurt, jemi të ndryshëm. Plotësisht ndryshëm. Unë e se kuptojnë, ka një koment hoxha, Arber, ka një koment hoxha tani. Unë, a për në të takritin, më pasaj hudë, së në të gjova, asaj që jam shqiptar, unë jam shqiptar me fe dhe normalisht fe në ti me mësë Shqipë.
Zotni une nuk e kontestoj atë që ka donë ti tjesh. Këtë regull është ajo. Po them nga fryma, nga idealin e jemi të ndryshëm totalisht, sepse unë nuk kam ideal islamin, nuk kam ideal as krishtenimin, as gjo tjetër, po kam ideal avdhejun tim. Dhe interesi jonë sot është që të kemi një marrëdhënie të jashtëzakonisht mirë me Evropën, sidomos me vendet cilat na kanë ndihmuar të jemi këtu ku jemi sot, dhe që fëmia yt, edhe fëmia mi, edhe fëmia ti tjetrit, të kenë një përgatitje të jashtëzakonshme shkollore, që të punojnë në për institucione shtetërore siç janë duke punuar këtu, që të jenë suksesshëm. M'fal Arber, se ju thoni se këto institucione po na i prishin marrëdhëniet? Unë nuk jam i mendimit se këto, sidomos institucioni, institucionet e bashkisë fetare islame, cilat nuk kanë ndonjë kontroll të veçantë, nuk kanë ndonjë kontroll të veçantë, aty unë e shoh rrezikun e madh. Tash bashkëbiseduesit mund të thonë, me qartë se kjo i prek ata direkt, mund të thonë au andej këndej. Unë po ju them si vëlla, si shqiptar, trajtojeni këtë temë me kujdes, sepse nesër pas nesër, kur të ndodhin rastet praktike, atëherë është vonë, atëherë nuk reagojmë vetëm ne, para praktisht, po atëherë reagojnë edhe vendet tjera. Dhe unë po them, ma mirë është të diskutojmë ne me njërë tjetërin, ma mirë është ju të më akuzoni mu, se sa nesër pas nesër Kosova t'i paguaj pasojat e veprimeve të pamatura një gjeneratë të indoktrinume pa nevoj, pa arsye dhe pa kur, okay. Par perspektive. Ok, Arber, faleminderit shumë për komentin tënd. Të dua dhe një koment të fundit nga Mehia Salia i dhe gjithashtu dhe nga gazetari Maliqi. Unë personalisht jam formuar në këtë frymë që të promovoj traditën tonë islamo-shqiptare. Më të kohë me shokët mi kam themeluar edhe lëvizjen Brezi i Ri për një traditë islamo-shqiptare dhe promovoj këtu në Zvicër nga do që shkojmë me shokët e mi, me kolegët e mi, me qendrat tona dhe mendoj që ne i kontribuim shoqërisë këtu, sa i kontribuim edhe vendlindjes atje, ne kemi vlera, mërgata muslimane shqiptare në Zvicër është kthyrë në vlerë kombëtare edhe sigurisht bashkarisht ne dëshirëm që të ruajmë atë që është indi i në qoftë kombëtar, qoftë fetar. Zotri Meas, por si komentoni përfundimisht të rastet e fundit, a distancojnë nga to? Sigurisht nuk pajtohemi dhe në asnjë mënyrë nuk i promovojmë këto lëvizje dhe këto ide. Në rregull. Zotri Maliqi? Po ashtu edhe unë distancojmë këto raste dhe as më tepër një fëmijë duhet më shumë të përgjigjesen prindrit dhe shkollat. Shkollat pse po, po edhe prindrit në shtëpi duhet t'i largojnë fëmijën nga iPhone-at më shumë distancë. Për shembull unë i kam 4 fëmijë, por iPhone-i në orën 9 ishte me një kuti, i mbylli edhe u kry. Sepse këtë indoktrinimi propaganda vjen nga telefona, nga shoqëria e keqe. Për shembull ky shqiptari 16 vjet, ku e gjeta të kurt shok me bon. Gjoni shok një zvistran, qoft apo një tuj. Sa i përket gjuhës shqipe, këtë normal është se gjuha shqipe ka prioritet në Zvicër. Dhe një lajm i mirë është do t'ja jap nga Gjeneva nga Berna se ditë më parë u bë një marrëveshje me institucionet shqiptare, domethënë Tiranën dhe Prishtinën, që se kanë pasur edhe gjuha shqipe, shkolla shqipe ka pas disa divergjenca me zveti, mos fatime, po kanë më në fund kanë arritur një marrëveshje që të veprojnë bashkërisht që fëmijët tanë të mësojnë gjuhën shqipe në gjitha shkollat në kantonet e Zvicrës. Dhe sa i përket gjuhëve të huaja, turqishtja, arabishtja, pse thoni për shembull, pse anglishtën fëmijët tanë nuk e flasin këto frëngjishtën, fëmijët më katër gjuhë flasin. Po, nuk është gabim ta mësojnë gjuhën në kurse, zotëri, nuk është gabim, pyetja e shtrohet nëse duhet gjuha të mësohet në xhamia apo në institucione kredibile. Fat fëmijët shqiptarë në Zvicër janë poliglot. Dhe ku është ajo e mirë që ja don ta flas arabishtën ose turqishtën? Pse për shembull Kosovës po thonë se gjysa e Kosovës e flas serbishtën ose fëmia. A? Unë me kash do t'i jap fund, për fund do të them se për dallim se nga vitet e mëparshme kriminaliteti ka rënë ndukshëm ndër shqiptarë në Zvicër. Shqiptarët ndoshta janë problematik, kanë shef me fitu pa njerëz, a? Por nuk janë mafioz. Por nuk janë terrorist. Zotri Maliqi, faleminderit shumë. Faleminderit shumë që ishe sot në Kosova Today. Shqiptarët flasin pozitivisht autoritetit zvicrane si shembull integrimi dhe suksesi. Kaq në respekt gjithë. Faleminderit shumë Zotri Maliqi, e vlerësojmë lart kontën dhe. Nëse më lejohet të them edhe diçka shkurt. Po Arber, lutem të jesh i shkurt sepse jemi drejt fundit. Po gjithsesi, unë mendoj se para se të distancohemi, duhet të marrim përgjegjësi. Edhe përgjegjësinë duhet ta ndajmë gjithë së bashku, pavarësisht se a kemi nxit apo nuk kemi nxit. Fakt është që përgjegjësitë për ato që ngjajnë te fëmijët i bart shoqëria, s'pari familja,
por edhe ne nuk jemi pa përgjësi. Është e mirë që këto çështje ti diskutojmë me gjuhën e paqes me njëri tjetrin. Ta kuptojmë që problematika është e thellë dhe këtë problematik nuk do të mund ta zgjidhim brenda një nate. Megjithatë, unë shpresoj që një pjesë e madhe intelektualëve në shtetin tonë, në Republikën e Kosovës, por ata që veprojnë në Zvicër, do të angazhohen që kjo çështje trajtohet me prioritet, me gjakftësi dhe që të gjejmë zgjidhje që bërgota shqiptare të jetë edhe në tardhën, produktive për vendin ku jeton, po dhe produktive faleminderit shumë Arbër. Faleminderit shumë që ishe sot në këtë panel diskutimin Kosova Today. Çmojmë lart kohën tënde, gjithashtu faleminderit shumë edhe zotrit Alia për të lidhje të drejtë për drejtë nga Zvicra. Faleminderit juve për mundësinë. Ju urojmë gjithë mira suksese. Faleminderit gjithashtu edhe nga ne. Atëherë nga ky diskutim në Zvicër, po shkëputemi për pak marketing për para se të kthehemi me një temë shumë interesante mbi konspiracionin e me të cilën do të diskutojmë Arianin Slavnikun, se me çka po spërkatet qielli.